Ndërko, Eksol, duhet ndalen pak dhe të zhvillimet në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të raportuar pak më parë, që janë regjistruar tashmë 11 parti apo jo subjekte për këtë garë. E vërtet, thimi në fakt, 11 parti politike janë regjistruar nga Komisioneri Shtetror i Zgjedhjeve ditën e sotme Ilirian Celibashi si subjekte zgjedhore për të garuar për zgjedhjet në 4 gusht për kryetar të bashkisë në Himar. Veç Parti Socialiste, në krahun tjetër do të kemi 10 parti opozitare, të cilat do të shkojnë me një koalicion. Ditën e dieshme përfundua në afate sa i takon dorëzimit të dokumentacionit sa i takon partive politike që do të regjistrohen. Ditën e sotme u bë regjistrimi nga ana e Komisionerit Shtetror të Zgjedhjeve Ilirian Celibashi, ndërkohë nesër është afati fundit sa i takon regjistrimit të koalicioneve zgjedhore. Deri më tani, nga informacionet që kemi, opozita pritet të shkojë me të njëjtin koalicion, pra bashk fitojmë. Megjithatë, nëse do të ketë ndryshime gjatë orëve në vijim, kjo do të mbetet për të parë nesër në limitet kohore kur përfundon edhe afati sa i takon koalicionit me cilën partitë opozitare do të shkojnë. Ndërkohë, të enjte në datën 25 do të regjistrohen kandidatët. Deri më tani kemi 2 kandidat, një nga Partia Socialiste që është Vangjel Tavo dhe Petro Gjikuria nga ana e opozitës që përfshin 10 parti, por propozimi ka ardhur nga Partia PBDN me kryetar Vangjel Dulen. Ndërkohë në datën 27 zyrtarisht do të nisë fushata elektorale për të mbyllur në 2 gusht, ndërsa të shtunën e 3 gushtit do të jemi në heshtje zgjedhore deri në përfundim të votimit në datën 4 gusht, nga ora 7 e mëngjesit deri në 19 pasdite mbi 23.000 qytetarë të Himarës kanë të drejtën të votojnë për kryetar të bashkisë së Himarës mes 2 kandidatëve të cilët kanë deklaruar dhe janë prezantuar tani më, Vangjel Dule dhe Petro Gjikuria. Eksola Sheo, shumë faleminderit për këtë raportim.